Një 80 vjeçar ka mbërritur i pajet në spitalin rajonal të Shkodrës. Rreth orës 18 të së shtunës, trupi i shtetasit Martin Kola Stragu është dërguar nga familjarët e tij në urgjencën e spitalit rajonal. Mënyrë, mjekët janë vënë në dispozicion, por ka qenë kotë, sepse i mushuari kishte humbur jetën më parë para se të vinte në spitalin e Shkodrës. Policia ka mbërritur më njëherë në fshatin Gruderë të njësisë administrative Rrethina, pjesë e bashkisë Shkodër ku ndodhi ngjarja, dhe nga hetimet e kryera rezulton se shtetasi Martin Kol Stragu është vetvrar. Në vendin e ngjarjes pas shtëpisë ku jetonte i mushuari, policia ka gjetur edhe një armë zjarri të tipit Kalashnikov, me të cilin dyshohet se Stragu ka kryer vetvrasjen. Edhe vetë familjarët kanë deklaruar për policinë e Shkodrës se afërmi i tyre është vetvrar. Familjarët, por edhe policia nuk i dinë arsyet që çuan 80 vjeçarin në vetvrasje. Përpara se të kryente këtë akt, i mushuari nuk ka komunikuar me askënd për të lënë ndonjë dyshim të mundshëm, ndaj për të gjithë kjo ngjarje ka qenë e papritur. Stragu ka një plagë në qafën e tij dhe plumbi ka përshkuar edhe kokën, duke e lënë të vdekur në vend dhe duke mos i dhënë mundësi për të shpëtuar jetën. Familjarët kanë dëgjuar një krismë dhe menjëherë kanë dalë për të parë se çfarë ka ndodhur. Kur kanë shkuar pas shtëpisë, kanë parë të afërmit e tyre të shtrirë në tokë dhe të gjakosur. Menjëherë janë drejtuar spitalit të Shkodrës, por ka qenë e pamundur për të shpëtuar jetën, sepse plumbi e ka lënë të vdekur në vend. Grupi hetimor i policisë së Shkodrës po punon për të sqaruar rrethanat e kësaj ngjarje. Fillimisht është menduar se 80 vjeçari mund jetë vrarë, por pas hetimeve në vendngjarje dhe ekzaminimit nga mjekët, rezulton se i mushuari ka vrarë veten.